Deri në këto momente kemi patur mundësinë të shohim efektet pozitive të biçikletës në aspektin ton fizik, por sigurisht që nuk është vetëm kaq. Nëse i referojmë mjedisit, profitimet janë shumë të mëdha, kështu që materiali i radhës na tregon se çfarë na përfitojmë nëse ne kemi një biçikletë krahasuar kjo me një makinë apo një mjet tjetër transporti. Këngasësh biçikletën është më shumë se sa argëtim, pasi i sjell edhe shumë të mira komunitetit. Një biçikletë është një makinë më pak në rrugë, që do të thotë më pak zhurmë që ndikon gjithashtu në shëndet, si dhe më tepër ndër veprime njerëzit. Por t'i japësh biçikletës do të thotë i bësh një favor të madh mjedisit dhe njerëzimit, duke mos e ndotur me gazrat dhe vajrat aq të dëmshme për jetën tonë. Është i pamohueshëm fakti që të kesh një biçikletë do të thotë më shumë vende për parkim dhe më pak stres në kaosin e trafikut të mbi ngarkuar.